Ja dhe rezultati palaçinka. Si tash jam nis për më shku te Buna, për me bo challenge-in që do e sheni pas pak. Shpresoj që do ju pëlqej. Përshëndetje njerëz, mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal. Si që po ti keni po pjesë të vlogut, po pe vazhdojna prap. Kësaj radhe musafir është Buna dhe më trajem Hello. Alta. Edhe challenge në këtë vlog është me katër pije. Që pije normal kitin gjene, o qëto tre shije të tjera, zbesoj që i shini se janë të treja. Kena me jo mendimin tën, me not, edhe kena mi provu mi pi. Po vazhdojna me iced tea normale prej Solës, edhe për ajo po më një not. Për mu është gjithë 10 ditë se është pija e preferume, tash ta këshyrum sa pi pëlqen Bunës. Po vazhdoj unë. E dhonë 10 10. Full ten ten. Pra që tash jena tu vazhdu me pijen tjetër, që është Orange Soda, pej firmës Sola, edhe që si kum po kur më herët, edhe por që është shjeri edhe mora. Ka shumë me thartine edhe për mu është nota 7.5. Tash ta këshyrëm për Bunën që është. Po vazhdoj unë. Që shihen si font. 5.5. Ose mira se keqe. Për mu ke 7.5, për ty 5.5. Po. Ose mira se keqe. Qa shije? E kisha pi, ama jo për me pi njëjtë si iced tea normal. Dit për dit, që kështu po ne harroll. Ba, kështu të të më të Ja po. Që tash të jena të provu pijen tjetër, që është Mojito Soda. Edhe si që përshihet erën e paska shumë të mirë. Edhe pe provoj. Që kjo ka pak si Smirnoff. Shijen e paska qashtu tharp, erën si mint, edhe për mu është në 9.8, 9.5, 9.8 qështu. Tash Buna. Tash mënët me provu Buna. Të qysh këtë ka me, Mint. me mint edhe me lime. E tharpt, ama të ish një fashije. A kisha lënë një... Ama të ish e lezetshme shijen, ja kisha lënë një 9. 9. Po vazhdojna me pijen e fundit, që është Lemon Soda, produkt me pisolës. Mu s'presë që më pëlqen, ko më pëlqy, se une e pi shumë limonatën. Shija ka 10-10. Tash ta këshyrëm Buna. Nota 10-10, se e kam marrë limonata. Më shihen të qysh si limonada, më që se i shkon limonada me thartin. Pra po vazhdojna me challenge-in e dytë që është: Unë e Bunës kom ja thon fjallët kosovarqe, Buna kom i kthy tetovarqe. Për shembull fjala ra, kom e ra kështu. Pajki, Fjala kerr, roba, e fjala dhoma. Oda, Për shembull fjala a je mirë, A i majr, majr. Majr, Me hy për pjetë, për shembull jenë me një kodër dhe ki me u ngjit për pjetë, si thojnë tetovarët? Termo, Krejti ke qëllu. E tha? Vazhdoj, po vazhdoj. Vazhdoj one, mu hellanis, Mu hallakok, mu tranu. Caca, Qika. Mi giligic. Më keshë që me që qjale di është mu ciglu. Po. Zullva. Zullva është konata. Po. Ngjyrë more. Ngjyrë për dishka është, ama mos është ngjyra kafta, për verdha, cëlla. Cëlla. A kena dikon që të përretha? Jo. Ngjyrë more. Ngjyrë e murit. Jo. Ngjyrë more. Se di valla. Me në, është shumë e lehtë. Zakonisht del në pranvera, jo ngjyrë more. Ma kena dikon që të? Jo. Se di valla. Ngjyrë vjollce. Ngjyrë more. Okej, pra unë e hupa një. Ti se ke hup asnjë. Vjen që unë e kom hup të e ke fitu që challenge. Po. Pros që e pot, jena dal mu shëtit, edhe jena shëtit edhe i posh që kish maçi, kum lyp ma tepër me bë një challenge me maçi, po i shkon veç një pako. Edhe që tashti, unë nuk i kum provu kurr, edhe pi provoj bashkë me juve edhe pe jap mendimin tem farë shije e kanë. Pra që pakoja e maçive, janë mochi koreane, që këtu ku po shumë, edhe pe qilëm pakon edhe pe provojna bashkë. Pra, po do ka qështu. Kaq. Formën e pas kanë qështu. E kanë buta në prekje. Ekstrem të mira. Kështu do ka pak a shumë shije, si me përzi akulloret vanillës me milka. Shijen, këto për shumë që është shije çokoladës, edhe akulloren e pas kanë vanillë. E ka shumë të mira, për mua janë këtë 10 10. Pra pas provimit të moçeve, për mbyllëm këto këtë video. Edhe shpresoj që ju ka pëlqy, mos harroni me bë like, subscribe, comment dhe mos harroni me shtyp zilën se sa herë të postoj në na video, jo, juve më jarë një njoftim, një notification, edhe mi pa video tona.